Përshëndetje miq, mirë se erdhët në një episod tjetër të podcastit Flasim si fëmijë, një vend ku ne dëgjojmë histori, talente dhe ëndrat e fëmijëve, por edhe të rriturve. Unë jam Asja dhe sot kam kënaqësinë të kem në studio një vajzë shumë të talentuar nga Lezhë, Klea Marku. Ajo është një nxënëse në klasën e 7 në shkollën Beslidhja. Është shumë aktive në evente të ndryshme në qytetin tonë, por edhe jashtë tij. Luan edhe voleyboll, madje bie edhe violonçelin. Por mbi të gjitha, ajo ka një zë të jashtëzakonshëm. Ajo ka marrë pjesë edhe në X Factor dhe sot do na tregoj për përvojën e saj për muzikën, shkollën dhe ëndrat që ka për të ardhmen. Mirë se erdhe Klea në podcastin Flasim si fëmijë. Mirë se të gjeta Asja dhe jam shumë e lumtur që jam këtu pranë teje. Si është një ditë e zakonshme për ty, Klea? Një ditë e zakonshme për mua është e ngarkuar, është shumë busy, dhe nëse do ishe në vendin tim do ta kuptoje. Për shembull, kënga 2 orë minimumi më bën, vetëm prova për zërin, gjetja këngëve, i mësoj etj, pastaj detyra që 3 orë diçka e tillë ose më shumë, dhe pastaj edhe studimi në violonçel që çdo ditë studioj nga 2 orë. Cila është lënda që të pëlqen më shumë në shkollë? Lënda që më pëlqen më shumë në shkollë është historia, sepse më duket shumë lëndë interesante dhe më pëlqen të mësoj për gjërat e vjetra të lashta. Po lënda që të duket më e vështirë? Ka shumë lëndë që janë të vështira, por një ndër to është fizika, sepse ka shumë formula, si të them, të vështira, edhe kam pak vështirësi ti mësoj. A mund na tregosh pak për familjen tënde? Po, familja ime është e përbërë nga 4 antar, jemi një katërshe fantastike dhe është e përbërë nga mami, babi dhe vëllai im i vogël. Si është marrëdhënia jote me antar të tjerë përveç familjes së afërt, pra mamit, babit dhe vëllait? Kam gjyshërit nga të dy anët, si nga babi si nga mami, dhe i dua të katërt i dua shumë dhe i kam marrëdhëniet shumë mirë. Kush është më krenar për ty? Gjyshja nga ana e babit, të gjithë janë krenar, por më shumë nga gjithë është gjyshja nga ana e babit. Dhe nëse shkojmë në YouTube dhe shohim videon e eliminimit tim në X Factor, gjyshja po ma bënte me zemra, me puthje, kështu që qetëso, mos e merr me mërzitje, po më qetësonte domethënë. Ti ke një vëllai edhe më të vogël, siç e the vetë. Si është marrëdhënia juaj? Për mua, marrëdhënia me vëllain, ose motër ose vëlla, është tepër e veçantë për mua. Domethënë, unë jetën time nuk mund ta imagjinoja dot pa vëllain tim. A ju ndodh të kaloni shumë kohë bashkë pas shkollës? Siç e thash, dita ime është e ngarkuar, por unë gjithmonë e gjej kohën të kaloj me familjen dhe me vëllain tim. A është vllai i vogël krenar për talentin tënd në muzikë? Krenar, ai është tim Klea, domethënë çdo natë vinte atje në X Factor dhe më suportonte, bërtiste Klea, you're my idol, I love you so much. Është një ndjesi shumë e bukur, se edhe unë kam një motor më të vogël dhe kjo suporti që t'japin që me ato që dinë ata vetë, po është një, nuk e di, një ndjesi që nuk mund ta përjetosh nga dikush tjetër. Kush të mbështet më shumë në familje për sa i përket muzikës? Të gjithë familja më mbështesin shumë në muzikë, por ai që më kupton më shumë dhe më mbështet më shumë është babi. Kur e kuptove për herë të parë që të pëlqente të këndoje? Unë kam kënduar që në kopshtë që e vogël dhe mbaja mend, më ka treguar mami video që 4-5 vjeçe, duke kënduar këngë shqiptare të huaja ritmike, dhe që atëherë e kam kuptuar që më pëlqen të këndoj. A e mban mend herën e parë që këndove para njerëzve, para një publiku? Unë kam kënduar, siç e thash, edhe në kopsht, në aktivitetet përmbyllëse dhe në shkollë, por aktiviteti i parë që kam kënduar para njerëzve ka qenë mbledhja solemne e 2 marsit në vitin 2024, ku unë pata nderin të këndoja këngën Hejo Male me profesor Flamur Toskën. Si reagojnë njerëzit kur të dëgjojnë të këndosh? Reagojnë shumë mirë, marr shumë komente pozitive që jam shumë e talentuar dhe kjo më bën të ndihem shumë mirë. Po kur ke marr komente negative, si e ndjer? Nuk jam ndjer as mirë as keq, mua përderisa më bën shumë komente të mira, nuk më intereson një koment negativ sepse kam dashuri nga shumë njerëz dhe një koment negativ mua nuk më bën përshtypje. Çfarë ndjen ti Klea kur je në skenë? Ndjej qetësi, e shijoj shumë performancën time dhe sa herë ngjitem në skenë, thjesht mendoj sikur jam në dhomë, e shijoj vërtet.
A ke ndonjë këngëtar ose këngëtar që admiron shumë? Shumë këngëtar më pëlqejnë shumë, por unë jam më tërheqin më shumë grupet muzikore në fakt dhe një ndër grupet që unë pëlqej shumë është Evanescence. Dijem që merr pjesë në shumë aktivitete, cili ka qenë më i bukuri për ty? Pra shumë aktivitete që kam qenë më kanë pëlqyer shumë, por një që më pëlqen më shumë që do ta mbaj kujtim gjithë jetën është Lezhë Talent 2024 kur unë fitova çmimin e parë. A ka ndonjë moment në skenë që ti nuk do të harrosh kurrë? Ka shumë momente të bukura në skenë. Një ndër to është kur Alketa Vesiu, gjatë përvojës time në X Factor, më pyeti të bëja një frazë opera, të tregoja zërin tim dhe ishte një moment magjik realisht. Si përgatitesh para se të dalësh në skenë? Para se të dal në skenë, marr frymthell, edhe e lëshoj dhe pi ujë. Po para se të dalësh në skenë, emocionet që të pushtojnë janë frikë, pasiguri apo pozitivitet dhe me zor po pret që t'ju tregosh tjerëve se çfarë mund bësh? Domethënë, një ditë para se të kem një aktivitet, janë gjithmonë pozitive, por 5 minuta para se të dal në skenë, mund të them që kam pak frikë për ndonjë gjë që mund të shkojë keq, mund të më çirret zëri, varet se çfarë mund të më ndodhe, por pastaj kur dal në skenë e çliroj veten. Çfarë të pëlqen më shumë te muzika? Shumë gjëra më pëlqejnë të muzika, nisim nga notat muzikore, kalojmë te vokali, më pëlqen gjithçka për muzikën. Klea, kur e fillove violoncelin dhe çfarë mund na tregosh për sa i përket këtij instrumenti? Violoncelin unë e kam nisur që në klasën e parë dhe tani që jam në klasën e 7 vite. Dhe unë e kam studiuar në shkollën e muzikës, Beslidhja, dhe ky instrument më pëlqej realisht shumë që kur ja dëgjova emrin për herë të parë, domethënë isha midis pianos dhe violoncelin. Pianon e njeh, kush se njihte dhe kush nuk e njeh, por violonceli më duk diçka e re dhe nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë dhe thash pse jo mos të vazhdoj me violoncelin, edhe pse isha në klasë të parë dhe isha akoma fëmijë, zgjodha përsëri violoncelin dhe jam shumë e lumtur që e kam bërë këtë vendim dhe jam sinqerisht shumë e gëzuar që vazhdoj në një instrument kaq unik. A do të veçori një mësues ose një person që të ka mbështetur ose të ka ndihmuar shumë gjatë rrugtimit tënd me violoncelin? Kam marrë mësime nga profesor Herberti, nga klasa e parë deri në klasën e 4, pastaj nga klasa e 5 deri në klasën e 7, kam marrë mësime nga Zysh Eleni, që të dy i përshëndes dhe i falenderoj shumë për mësimet që më kanë dhënë në violoncel. Po përvoja jote më e bukur ose një moment magjik që ti ke kaluar me violoncelin tënd që nuk do ta harrosh kurrë? Një moment që unë nuk do ta harroj kurrë dhe do të ngelet gjithmonë në memorien time, ishte momenti kur në X Factor unë këndova dhe u shoqërova veten gjatë këndimit me violoncel. Edhe pse ishte e vështirë dhe duhet të mësoja shumë gjëra, ishte një moment magjik dhe kurrë nuk do ta harroj. Pse vendose të marrësh pjesë në X Factor? Duke vënë re që shumë profesionistë më kishin thënë që jam shumë e talentuar dhe ma kishin sugjeruar si sfidë për veten. Dhe kjo rezultoi shumë mirë, sepse realisht e kalova këtë sfidë për veten. Si ishte të ishe në skuadër me artistin e madh Piro Çako? Një nder dhe një privilegj të isha në skuadër, por edhe të ndaja skenën me të, ishte një moment magjik dhe jam shumë krenare që më ka dhënë këshilla dhe kam marrë udhëzime nga një artist i madh si Piro Çako. Po përsa i përket marrëdhënies me konkurrentët e tjerë, me kë u lidhe më shumë, çfarë atmosferë u krijua mes jush? Me të gjithë kam qenë shumë afër, por më afër kam qenë me skuadrën time, me juniors dhe me skuadrën e djemve. Po si temi personin më të afërt nga ato konkurrentët e tjerë të X Factor ose si temi your best friend nga konkurrentët, cili ka qenë? Me gjithë fëmijët kam qenë shumë shok, kemi qenë shumë afër, por 3 nga fëmijët që kam qenë më afër në gjithë përvojën time në X Factor kanë qenë Alex, Marlon dhe Rosemary, që i përshëndes gjithë shumë. Nga performancat që ti bërë në X Factor, cila është ajo që ty të ka pëlqyer më shumë? Performanca ime e preferuar në X Factor ka qenë Bohemian Rhapsody nga Queen, ku në atë moment ka qenë hera e parë që unë nuk kam derë asnjë lloj frike, asnjë lloj gjëje, thjesht po e shijoja në maksimum. Klea, po zhanri i ty preferuar nga ato që ke kënduar në X Factor, cili është? Gjithë zhanrat që kam kënduar kanë qenë shumë të bukur. Unë e kam nisur me rock, kam shkuar në balada, pop e tjerë,
Por një ndër zhanret që më ka pëlqyer më shumë ka qenë zhani që këndova në Bohemian Rhapsody, pop, opera, rock. Si ishte momenti kur ngjite për herë të parë në skenën e X Factorit? I kujtoj audicionet që kisha shumë frikë, kisha mund të shkoj ndonjë gjë keq, mund të shkoj diçka mirë, por pastaj kur hypa në skenë, doli gjithçka perfekt për mendimin tim, ishte amazing. Çfarë mësove më shumë nga ajo eksperiencë? Nga kjo eksperiencë jam rritur shumë si njeri dhe si artiste dhe arrita të kuptoj që me vetbesim dhe punë, suksesi është i sigurt. Nëse do të kishe mundësia, do të merrje pjesë përsëri? Edhe pse nuk ka qenë e lehtë, kemi pasur shumë prova dhe shumë lodhje, unë do merrja pjesë përsëri për ta provuar përsëri këtë aventurë. Përveç muzikës të luan edhe volejboll. Si nisi kjo? Volejbolli ishte, domethënë, më pëlqej shumë, shifja shumë lojtar që preferoja në televizor dhe thash pse jo mos ta provoj dhe unë dhe gjithashtu dhe kjo rezultoi shumë mirë. Dhe më pëlqen shumë tani, e kam të përditshme. Çfarë të pëlqen të volejbollin? Më pëlqen që është një sport që mund ta luash me të tjerët dhe jo vetëm sepse mund ta shijosh edhe me shoqërinë tënde. A është e vështirë të kombinosh shkollën, muzikën dhe sportin? Nuk është e vështirë të kombinoj shkollën me sportin, por shkollën me muzikën, sidomos nga kjo eksperjenca e X Factorit, që siç e thash kishim prova të shumta dhe lodhje, ka qenë pak e vështirë, por tani jam në hapat që isha. Çfarë të jep më shumë energji gjatë ditës? Gjatë ditës më jep shumë energji fun time që bëj me vllajin, bëjmë lojra të ndryshme, ngritemi me njëri tjetrin dhe më bën më energjike. Kur ke shumë angazhime, si organizon kohën? E ndaj me orare, për shembull në këtë orar do bëj këtë gjë, në këtë orarin tjetër do bëj këtë gjë, shumë e bëj. Po shoqëria, shokët dhe shoqjet e klasës, kur të dëgjojnë të këndosh, çfarë reagimi kanë? Kanë një reagim shumë të mirë dhe të gjithë, sidomos shokët e klasës, më kanë suportuar shumë gjatë përvojës time edhe në X Factor. A të kërkon shpesh të këndosh në aktivitetet e shkollës? Jo shumë shpesh, pasi unë dua t'ju lë rëndësinë edhe fëmijëve të tjerë. Çfarë të pëlqen më shumë te shkolla Beslidja? Te shkolla Beslidja, për mendimin tim, ti mund të gjesh veten. Është një staf i mrekullueshëm dhe shumë suportues dhe jam shumë e fat që jam në këtë shkollë. A ke ndonjë mësues ose person të stafit të shkollës që të kanë mbështetur shumë? Të gjithë mësuesit, siç e thash, janë shumë suportues dhe më kanë mbështetur shumë, sidomos në përvojën time në X Factor. Jam shumë falenderuese ndaj profesor Ermalit që më ka mësuar notat e para dhe sidomos drejtoreshës së shkollës Dyshanisën që jam shumë falenderuese për suportin më ka dhënë, por edhe të gjithë mësuesve të tjerë. A e sheh muzikën si profesion në të ardhmen? Për momentin unë e shoh, sepse unë kam qejf ta vazhdoj këngën dhe të bëjmë një këngëtare e madhe, të bëj turet e mia botërore, të njihem, pse jo? Cila është ëndra jote më e madhe në muzikë, ajo që ti do të arrish më shumë? Ëndra ime më e madhe është të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision, pra të njihet emri im në gjithë botën si përfaqësuese e Shqipërisë në Eurovision. Nëse do të këndoje një duet me një këngëtar ose këngëtare të famshme, kë do të zgjidhje? Një pyetje shumë e vështirë, por për mendimin tim do kisha zgjedhur Eugen Bushpepën, është një ndër këngëtarët e mi të preferuar dhe pse jo, të kisha bërë një duet me të. A mund të këndosh një fragment të një këngë të tij këtu? Po këndoj një fragment nga kënga ime e preferuar nga Eugen Bushpepa, që është Mall, që përfaqësoi Eurovisionin në 2018. Loti pa tharë ndriçoje këtë natë, sonte kumba prej shpirti pa fjalë, vetëm një qas dhimbja të më ndal. Realisht Klea ke një unë të kam dëgjuar të këndosh edhe më përpara, po sa herë të dëgjojmë bëhet mish i kokër. Ke një zë shumë të jashtëzakonshëm. Shumë faleminderit. Deri tani, çfarë të ka mësuar muzika për jetën? Muzika më ka mësuar shumë gjëra në jetë, siç e thash, nëse ti ke vetbesim dhe ke punuar shumë, po shumë fort, siç kam punuar edhe unë në këtë eksperiencë, ti do t'ja dalësh gjithmonë dhe pa punë nuk bëhet asgjë. Çfarë do të thosh fëmijëve që kanë talent, por kanë frikë ta tregojnë këtë talent? Asja, unë këtu do ndalem pak,
sepse unë para se të vijoja rrugtimin tim artistik, ky fëmijë isha edhe unë. Përpara se të shkoja në X Factor, isha vlerësuar në lesh për talentin që kam, por kisha frikë të tregoja veten. Dhe kur më thanë që isha shumë e talentuar kur shkova në fillim në X Factor, unë mora atë vetbesimin, punova fort dhe ja dola. Dhe erdha deri në natën e 10 live që është çmenduri. Kështu që ky është mesazhi im që dua të jap për fëmijët. Faleminderit shumë që ishe me ne sot në Flasim si fëmijë dhe që ndave me ne historinë, talentin dhe ëndrat e tua. Ne të urojmë shumë sukses në muzikë, në shkollë dhe në çdo skenë ku do të këndosh në të ardhmen. Shumë faleminderit Asja dhe dua të ndajem edhe për një gjë. I falenderoj të gjithë për mbështetjen që më kanë dhënë dhe jam shumë e lumtur për suportin dhe jam shumë e kënaqur që isha edhe me ty këtu gjithashtu. Ndërsa ju që na dëgjoni mos harroni, çdo fëmijë ka një talent dhe një ëndër dhe kur punon me pasion për atë që ti do, mund të arrish shumë larg. Ky ishte podcasti Flasim si fëmijë për sot. Mirupafshim deri në episodin tjetër.